Me vjen mirë, abbiamo hape discorso, come si dice. Joder. Tani me ja tregon Klodit. Po, kërkon mbështetjen e Klodit. Po, E, nuk ku me pëlqen. gjeti? Nuk me pëlqen, pse vetëm Po, kur sepse- është vetëm? Ne, Ka nevojë për manipulimi. ne. Vetëm kur Po është kë do vetëm, manipuloj fol. Klodin? Unë s'kam frikë, hai visto che l'ho detto subito. Pse të kesh frikë, më bia? Po pse kjo, tha, jo, nuk ishte vërtet. Edhe Manipulatore. vetëm te final, po Se është ishte vërtet. manipulatore. Njeriu pse kur i manipulimi nxjerr shumë? fjalët nga goja i pranon. Thot Questo è po, per kështu e labbra? thash, kështu e Hai qualcosa mendoj. per labbra? Mi metti un No, po'. no, non è per labbra. Qualcosa questo è per gli occhi, labbra, Per c'hai? labbra. Che ne so. No, oh, questo è un serum. Un pochissimo. Mi si stanno crepando le labbra, mi sto decomponendo. Rizzoti. Mi sento molto bene che non ho bisogno di lei che mi dice. Ti dëgjoj në sy se. Kujdes mikrofonin. Fol shqip, bia. Jam shumë lumtur për këtë konversata. Tani nuk më pëlqen se Alba me tha best friend, best friend. Për që best friend? Unë vetëm pute Po për ti. Lëra, o zemra, po do bëj presion ajo normal. Presion. Po, O bro, si do mbrohet? Duke bërë presion. Bro. Si thon, mbrojtja më e mirë është sulmi. La migliore difesa è l'attacco. Unë jam se pietra, come si dice? Come si dice? Tjetra. Unë jam se tjetra, bro. Si si Nuk- tjetra? Presion për mu nuk punime. E. A nuk punime presion për mu. Po s'kishte si mbrojt ndryshe edhe. Unë nuk punoj me presion. Unë kam tjetër. Mos e vrit mendjen, zemra, dhe mos dëgjo kushdo që të thotë që nuk je e fort, nuk ku dëgjon, mos e dëgjo. Po pse me vjen tavolina, unë te tha sot sepse për mu, sepse me tha, për mu, nesër, pas nesër, you will see, krejt banoret vjen me ti afor. e Edhe di në për çfarë e ka tavolina, kur thënë? në tavolina me tha, ja, unë te tha, vjen për ti. Ore, Po se e përdor si detaj. Në Ajo e mërni. di që ti rri me të gjithë, nuk e ke problem të rish me njerëz. Po, pse me manipulimi ti ri me Po mu, manipulon, sepse, pra. sepse Alba. Po këto loj po bën, o bia, është loj, është Big Brother. Okej, Big po për loj nuk Brother. tha, nuk është e vërtet. Thuaj, është e vërtet. Edhe qa, edhe qa, është e loj, edhe qa. Ma, se Unë nuk loj, edhe look, I'm winning. Situata. Unë nuk, jo me loje, me vërtet, unë fitore situata i momentin. Edhe nuk loje, s'ka nevojë Zemra, për me të loje këtu. vërtetën nuk e humba S'ka nevojë për loje këtu, kur është Po real. the të vërtetën. Kur është real, s'ka nuk nevojë the. për loje këtu. Unë të garantoj. Të garantoj. S'ka nevojë për. Ah, fytyra ime shumë e lodhur. No, io sto cercando di capire cosa sta facendo. Che? Sta dicendo? Ma che te ne frega? Che te ne frega? Amo, non voglio te ne che mi frega? manipola tutti. Ma chi ti E domani manipola? Tu sei sveglia. Che manipola tutti contra Chi mia. Ma non la sopporta nessuno. Nuk e duron njeri. Kë do manipuloj? Atë nuk e duron njeri. Se është intruzive. Kjo është fjala e duhur. Intruziva. Fix, shoqënia me forca. Jo, është intruziva, futet në çdo gjë, flet për çdo gjë, Fix ka mendim për çdo intruzive. gjë. Vetëm ajo, vetëm ajo, vetëm ajo. Është intruzive. Edhe në dita kur unë muhabeti me kjon në jacuzzi, shumë fol shumë, unë tha folim brapa, folim pastaj. Sepse shumë, po, është e vërtet shumë intruzive. Edhe me këtë stili kam anxiety. Nuk e di. Anyway, last dita, last days, kam few days shumë anxiety. Pse ke anxiety? Ke di. Edhe unë ka nevoj për do marifineve, ju lutem. Ju lutem. No, che. Ora ho capito come funziona Domere Fine Amo. Come? Devo fare scandalo. No. E poi mi chiama. Sì, ho fatto sempre così. Scandalo non grande, ma tipo lo dico così tanto che mi chiamano alla fine. Così che funziona con Domare Fine per me. Lo dico una volta bene, non mi chiama nessuno. Funziona con tutti, perché c'hanno da fare e quando tu Domare Fine Kur ti këmbëngul, Vado ora un po' intrusivo. No. Dove? Non puoi. Ku sta? Në dhomë rrëfimeve. Nuk mundesh të futesh. Rob. Jo. Po s'të thirrën ata nuk mundesh. Ha? Okej. Duhet të thërrasin ata. Nuk është se ti shkon hap derën edhe futesh. Ti je mirë për situatën? Unë mirë për situatën, unë thjesht s'e duroj dot ata, femër. Nuk më pëlqen la minacciata. Nuk e duroj. Ça minacciata është? Pse blackmail për mu? S'kishte si mbrohej, nuk kishte si mbrohej. You will see Non qa? sapeva come proteggerti. You will see. Qa? Unë will see. Ç'do Qa do të të bëj? Qa do të të bëj? Çfarë? Do më qefi peshqira? Amo io strapaura che sta qua a parlare in albanese cose che non ho mai detto. Magari dice qualcosa, non lo so, su Tony, su... Che di voi non me ne frega, non ho detto niente. Ma neanche di lui. Mendoj? Ne e dim kush është, kështu që lo sappiamo chi è. Unë ja thash në sy, pse beson ti Bia? Bia besoj, i thash. Atë kam më të afërt. Buona Për ty kam mendim risposta, tjetër, easy. s'kam respekt për ty. Për Bian kam respekt, kam misi. Pse shumë Atë do mërzite besoj, kur çfarë problemi ti ka? tha, Unë besoj Bia, pse mërzitemi ti? Pse mërzite? Pse? Se është e mbushur zemra. Duhet të kuptosh që në mendjen e saj, në Është mendjen e një saj, emocion bukur, ajo kam jo, besim. në mendjen e saj ajo mendon që është shumë lart. Po po, me mund Si me intelekt, si me strategji, si me eksperiencë jete, gjitha i ka përpjetë. Problemi është që realiteti është Bia Khalifa. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Kontrolloj mikrofon. Realiteti është komplet ndryshe. Nuk po them që është budallaqe, absolutisht jo, por është njeri që të shkatron nga nerve. Vetëm flet dër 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 si pushë goja, edhe po të thoshte gjëra të logjikshme nga fillimi deri në fund, okay. Po e ja bëja halal. S'kam sentimenta, nuk jam mirzite sepse unë jam mirzite vetëm kur më intereson, po Alba nuk kam interes për Alba, për nuk është shoqja ngushtë me mu. Zemër, Alba duhet ri me mu, marrësh. Alba ri me mu vetëm kur kjo do fol Po, për sigurisht, vetë. po. Edhe do afirmitet nga unë, po. Edhe për më është një red flag, nuk me pëlqen fare. Kur unë do fol me mu, change subjekt. Oje, qa ke? Po për edhe, Qa ke? po qa po them? Qa ke, moj? Qa po Qa them? ke? A kuptove? Mua më tha pse s'ke ardhur ti të më pyesësh për jetën time. Pse duhet të të pyes unë për jetën tënde? Po do të më tregu për jetën tënde, hajde më trego. Edhe unë do të dëgjoj. Ore, kjo mashtru, se kjo tha në krejt interneti është e lindur me Është lindur me? Ti e di këtë pute, pse ti fake relacion me kush durata për ti këtë pelush. Jo vetëm fake relacion edhe tha krejt internetin jam lindur me ki. Se ti mendon që nuk ka lidhje me atë. Ore, jam shoqa shumë ngushtë me ki. Shoqa familjare. Qa ke? A, mos fal me mu se nuk se për shtëpia. Qa ke maj? Ja, ja, shpirti. Edhe unë, në fakt, Ja, shpirti. mënyra se si e përjeton ajo atë lidhje mu s'm duket fare, s'm duket normale. Për 2025-ën, kupti që është Zemër. Më duket si ato dashuritë e viteve 900. Kisha kohë pa e dëgjuar këtë lloj sjelljeje nga një vajzë. Ki. Me krejt respekti, sepse kam shumë respekti për këtë subjekt, për vajza, po kishte stili, kjo nuk është për him, okej. Tani unë nuk e njoh atë djalin edhe s'di ç'a të them. Edhe nuk ja kam iden kush është, edhe as nuk dua t'ja di kush Love është. Draj. Nuk dua t'ja di fare kush You will është. see. Por që Avash, avash. Hajde se folim mënyra ku. se si Kur ki vjen këtu, folim. Se do vi thua? Për mu, unë mendoj se po. Ki me vetë me tha bia. Nëse që vllai madh me tha bia, hajde vizita bia, unë tha po, direkt. Për kjo nuk e di zemër. Ki nuk don nothing me kjo. Edhe kjo mendoj se po. Edhe kjo mendoj ki vjen këtu. Bro, jo. Po mirë, kjo tani ka lidhje vërtet me atë djalin apo thjesht e fantazon, se s'po e kuptoj. Ore, la scopa e basta, cioè, e a volte, capito? Non la porta neanche. Io vado da lui, dal posto da dove c'è la famiglia, suo padre, così. Lei non passa lì, amo. La tiene nascosta per scoparla. Non Ah, si è dice. scopare Non per si terra. dice, non si dice. Capito? Io ho sentito. Bia Khalifa. Kujdes mikrofonin. Unë Mos përdor ato lloj fjalësh. Qa nuk është, është fjalë, po është gjuha, po çfarë është, I remember. Kujtoj. Unë kujtoj konversata në telefonin me kjo. Ki vetëm fjale dhe kjo, ua, në te muhabeti, te, ua, edhe një dita të shtëpia i ki, me shumë shok, shoqa, edhe me Mos lirë fjalë. Jo. Muhabeti shumë e mirë. Edhe me ki, quello là che, this one, that one, Big Brother Kosovo. Chi? Quello che ha vinto Big Brother Kosovo l'ultima volta. Bia Khalifa. Kujdes mikrofonin. This one, that one, Big Brother last time. I don't say the name. Was there, everyone was there. Nëse puna vet nuk Merito. Ah, Was there. ai nuk ka fituar, ai ka qenë në Shqipëri. Jo, në Shqipëri. Jo, Në Shqipëri, në Shqipëri. Ah, po. Po, në Shqipëri. Ah, Kosovo, Nuk ka unë tha? fituar ai. Unë tha Kosovo? Po. In, ki është nga Kosovo. Fal. Është nga Kosova, Më po fal. nuk Po, ka po, është fituar në nga Kosovë. Prishtina. Thjesht ka qenë pjesëmarrës Muhabeti në shumë tamam. E kuptoj. Kam një... Për mua ishte një shok shumë e mirë, ki. Po Alba fol se nusje, nusja. Jo. Nusje. Ki është Tani Meritoni ishte në tavolinë. Jo, mërë, jo vetëm Meriton, 10 persona. Nuk është Meritoni. Jo, mërë kësaj. burr. Ë? Se na Jo, unë të tha vetëm për Na pa takse. vetëm për informata, unë të tha. Nëse edhe se nuk Meriton. nuk dua të nuk më intereson fare me thënë Jo. drejtën, është historia e vet, është e përjeton si të doj vet, zgjedh vet për jetën e vet dhe nuk du ti Jo, po mos fol se I have my boyfriend. Jo, moj. Mos fol me mu se ti është superior, sepse kush ti për kush ti vdiqa, është shoku ime për mi respekt, për E ti, ku kuptoj. je, ku është? Nëse, po mos ja përdor këtë, mos ja thuaj. Okej, po mos me thuaj best Mos ja friend, thuaj, ose- ja, mos ja thuaj. A kuptove? Okej, ajo le të bëjë ç'të doj, veten e vet nxjerr. Mos ja thuaj. Mos e thuaj kush, qa? Ti mos ja thuaj këtë Te, për punën e historisë. Lidhje si ka. Me lo dici in italiano che capisco, veloce. Non glielo dire che non è una relazione così amorosa come lei lo... Une, te Alba, Mm, jo. Okej, Une nuk tha te Alba. okej. Këtë po them pra, Jo, asaj mos po i Alba thuaj është gjë. shumë keq për mu. Unë shpresoj Jo, mos Jo, mos ja, bjer në nivelin e saj. kur ki vjen këtu, unë tha Alba. Harova, remember, come si dice remember? Kujtoj? Kujtoj, kur ti keq me mu, edhe ti me tha, Me superioritet, vetëm me fol me superioritet. Ah, kush është superior tani? Për kush vjen ki? Unë shpresoj. Ki vjen këtu. Nuk me tha jo. Jo. Me thënë drejtën, tregoj me sinqert, s'do më pëlqente që ai të vinte, se është shumë kështu, është shumë. Qa? Unë lojtare, unë lojtoj sport, raketa. Jo Okej, shumë, ajo është e drejta jote edhe ti vendos vetë ç'a të bësh, po është shoku im do që lë, ke. do lëndohet shumë. Tani është, a, qa, gjynah tani për qa? Jam adulte, kjo është adulte. Qa ke? Unë me pëlqen stili intensiv, stili terapia intensive. Terapia intensive, ë? Po, risushitare. Rianimare të shtëpisë. Po, po. Shpirt, o dryt. Angelo. Shpirt. Nuk kuptove. Unë me pëlqen shpirti, sepse kete budalit që ti du, 3 minuta, unë me pëlqen damage, komplet full damage, jo tre fjale. Me pëlqen fakta. Kur ki vjen këtu, jam lumtur. S'ka problem. Bia, unë bia Khalifa ti kush je? Fiks. Fiks. Është fiks kjo. Po s'kam telefoni, sepse unë telefoni hape telefoni për mu nuk intereson ora. Bro, kur if I had phone now, alo. Kjo nuk e di. Kjo me fol me superioritet, manipulimi për ty. Edhe ti e di pse unë nuk me pëlqen, ok, manipulimi për ty, ok, kuptove. Po, quando sono venuta, me tha, fol për vetë, me tha, kjo fol për vetë, edhe kur unë provoj fol për mu, mirëzite. Po, pse ti fol vetëm për ti? Se të të flasi vetëm për vete, shpirt. A kuptove? Ky është Kur unë problemi. fol me mu, Ky është- në që se ti je Ky është shoqa. problemi që kemi të gjithë ne. Të gjithë ne, ky është problemi që kemi me të. Nuk kemi ndonjë problem tjetër, se s'na ka bërë ndonjë gjë, përveç lojrave budallaqe që bën. Në çif ato, në çif këto. Fshe. Ky është problemi sepse është vetëm unë, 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 vetëm ajo flet, vetëm ajo përgjigjet, vetëm ajo ndërhyn, vetëm ajo, vetëm ajo. Ky është problemi. S'kemi asnjë lloj problemi tjetër në me Alda. Është ta sjell këtu shpirtin. Ta sjell në majtë hundës. Ajo kur s'ka respekt për ata që janë moderator apo për opinionistët që janë aty dhe vazhdon flet e flet e flet, nuk të futet fare në trup. Ka nevojë për afirmacion. Imagjino me neve këtu. Për ata që fund fundit janë në një format që i kanë vënë dy njerëz aty dhe janë dy opinionistë tjerë, dhe kur flasin ata, paf, e mbyll gojën. E mbyll gojën unë që jam 50 vjeç, edhe i respektoj. Ajo bën gam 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 gam. Ti mendoj se publiku pëlqen stili Alba e Labirint? Publiku, unë nuk e di e pëlqen stile, sepse kam përshtypjen edhe një lloj analize e bëjnë dhe ata. Problemi është që tipi i Albës dhe i Labirintit duhen në shtëpi, se bëjnë situata. E publiku ka me qa të argëtohet. Po qa, unë nuk kam situata, situata Ti ke vetëm super keq. situata. Po vetëm Ti ke situata super keq. situata. Ti ke super Ore, situata, dhe po situata ti mirë është e Dëgjoj, bukur. Më dëgjoj Pse pak. kesh situata? Këtë më merr këshillë me shumë sinqeritet. Ti je një personazh shumë i veçantë. Domethënë nuk ke lidhje fare, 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 fare me asnjëri tjetër këtu. Okej, ma kuptove deri këtu? Po, po. Je shumë e zgjuar. Tjetra, ke këtë shqipen edhe këtë mënyrën e të folurit që është një, nuk di çfarë të të them. Domethënë unë jam e sigurt që njerëzit qeshin me lot me ty. Për mirë, jo për Imagjinuar keq. jam meme këtu. Është meme, është fiks, domethënë ti duhet ta kesh mbushur TikTokun, Rob. Instagramin, kështu plot, plot Rob. e për plot, sepse e ke shumë të veçantë dhe e ke shumë të sinqert këtë gjë. Ti nuk duhet të bësh vetëm këtë. Duhet të hysh në çik. Zemër nuk jam Të negative. ndërhysh, kjo të është diskutosh. problem. Jo, nuk ka lidhje, po duhet të futesh në diskutime, të Të mos jesh vetëm kjo me një gotë Nuk verë më në pëlqen dorë, me sepse një sepse Alba energjia ime Ç'po kënaqem, pozitive. merru me të Merro tjerët, shtëpi. Po, me Po këtë merru me të fjalë. tjerët e Me shpirt. këtë fjalë, ha? E di tani tani lëre me everyone lëre. është me Po, ti. lëre me lëre. Mos e Tani bëj. banore është me ti. Hajde pa. Pse Pse me është të fol bë të dy aty? Me këtë per farmi Edhe në sentire dhomë di trofimit merda. futeni të dy tani. Per farmi Keni lënë sentire gjë di pa merda. bërë të dy. Ilosh kutinë e Ilirit. Ka vetë shumë gjëra. Per farmi sentire Ç'e di bëri merda. thoshte Alba që ju mori mama? Po ankojt e ju? Shpjegu situata, bro. Po ankojt e ju? Mas pari s'kuptoj. Ti ankohesh te unë që nejse, logjika, edhe tjetra është që tha, unë i kam folë, kam bërë shumë biseda me bien, për, i kam këshillu edhe për biznes, kam me nimu, masane i kam thonë, ki kujdes i hygertës është selektive, bie i ka kazu hygertës, e ata tash atë më janë gjujtë mua, më kanë thonë që ti je intrigante, unë i thash, tash ti quje si dush, po në këtu mrenë se cili ban loj, edhe ti tu i thonë një personit, kujdes për atë personin tjetër, normal që diçka je tu munu me manipulua, po kupton? Kështu ti quaj intriganta si dush, i thash, edhe të njerë dhe ti që s'pat ma shumë nura me më shkova me marru ujë. Po mirë, jo, E i mua më thash- bën, mua më bën habi. Do të thënë erdhi të ankoj te ty për mua? Me tha per Çohu tani. Çohu se tani e do të thënë Mi ha kjo detto ishte- di fiducia, ma io non gli ho detto niente a lei delle sue cose. Ciao, ciao, via. Io gli ho chiesto. E bia. Çohu bia. No, Teze. ma se si mette ora a manipolare tutta la casa contro me, cosa faccio io? O, zot. Ah, kuptove. E kuptoj, me, e kuptoj. A e kupton se ç'bën ajo, ajo është. E sai cosa? Ti di qa? Tani një person tjetër. Është best friend me mu. Kush? Best friend madh. Oh, emrin Kush? unë fol. Jo tani. Është shumë... A, Mashkull? bash, a, bash. Mashkull? Edhe mashkull, edhe femra, këtu, krejt, jo krejt, shumica është me lule shtyrde. Anche se dico che è maschio, anche se dico che è femmina, comunque è una femmina per me. In Po pse carattere. thuaj që të është tregu best friend dikush? Kur nuk jam me fakta, unë nuk fol. Kur jam me fakta, unë Po, fol. nga atëherë, pse mendon që është Nuk best me friend? pëlqen. Tani, Jo, mos thuaj emër, po më thuaj situatën, pse mendon? situata ishte fiks, ti kuptoj, publiku kuptova, s'kam frikë, po s'kam ma prova. Kjo është vetëm intuita im, vetëm mendime im. Ka nevojë për Elaborim. në elaborimi pak. Kur këtë person futen gropa, vetëm unë tha emrin. E kuptoj. Nëse kështu gjëra do kesh tu. Nesër? Nëse ë, këto gjëra do t'i kesh, se këtu vetëm duan të të zhysin. Mund të ketë persona që ti ndjesh afër edhe mund të ta mbajnë, të ta ruajnë shpinën, por të tjerët i ke kështu. Ti divertirai con me. Sono una stronza. Si? Por me kush meriton? Po, me kë meriton. Me merit, jo me Po duhet të stili shkundesh Alba. pak. Surprizë, stili Duhet surprizë. duhet të fillosh të futesh pak. Mbaruan 3 javë, boll. Boll gallat. S'ka më gallata. Mos më mërzite. Unë jam si Pandora, kur hape surprizë, pasha ropt. E, me këtë katër është fjalë, ropt e shtëpisë. Po, po. Më vjen keq sepse unë in teori kam shumë idea, po. Po pse si bën? Për zemër, me fjalë im, më pëlqen debati me stil. Unë fitore krej debatin jeta ime. Po këtu, Po këtu është Big Brother. po, tani, kjo është emotiv, unë pak humble, unë pak ri mirë, sepse... Boll, 3 javë. Boll. Po qa do zemër? Ikën 3 javë, jo, jo, bia. Të lutem, vjen një moment që siç ndodhi me mua. Në rregull? Vjen një moment që njerëzit shohin nga bia vetëm ha ha ha, fol gjysma gjysma shqip, këtë atë tipin që ke ti që je shumë origjinale, shumë rehat me veten e gjitha, po vjen një moment që lodhen, duan më shumë. Më kupton? Ropt. Ropt. Po s'ka gja unë, krejt dita unë mesoj. Krijo situata. Ore, ishte, ore, ishte, ishte vështire. E di që është e vështirë. Unë provoj shumë, edhe unë jam shumë e mirë, tani jam krenare. Për tre javë... Ku ishe moj Benit, se s'kemi pa, po në gjumë. E, në gjumë. E tani u zgjove? Po. është pikrej flokët. Më nëzi ku mi flokët. Kupto. Kuptove që të them? Po. Të të lëvizësh. Oh, oh. Ik, mbaroi ajo. Tre javë, kaluan. Jo tre javë, më pak se tre javë. Apo jo? Jo, ma... 17 jemi futur, Jo, tre javë, jo tre javë, se më. Du javë edhe. 19 ditë, në më të hënën, të hënën bëhen tre javë. Po. Mm. Ikën tre javë, boll. Do të lëvizësh. Që është të lëvizësh? Devi muover ti. Twerk, twerk, twerk. Non così, non twerk. Devi, duhet krijosh situatën. Aspetterò. Jo. Unë provoj. Unë provoj me... Kur? First Jo, mas dy muajsh. First of all, nëse që vllai madh është dakord me mu, mm. për këtë idea im, mm. unë jam shitane perfekt. Ka për të bërë nami. Kur, kur ki vjen këtu, kam situata deri... Ka për të bërë nami. Deri ambulanca vjen këtu. Po ndodhi kjo, ka për të bërë nami. Bua, po me fakta, me, me, jam stili irritimi, po pastaj situata. Tani, me tha, unë jam ma i mirë se ti. Pa këtë situata me ki, vjen këtu, nuk kam këtë forca, autoritet. Nëse që ki vjen këtu... autoritet? Mm, jo se nëse që ki vjen këtu, mhm. ba, kontrol 101% situata. Edhe truri, edhe trupi, jalba. Po, rob të shpis. Vetëm, Noriel, Prima, dakord me mu. Mm, duhet jetë. Po unë kam përshtypjen që s'ka pse mos jetë, se... është show. Ja, accept invitimi direkt. Po se kur ai mos pranoj të vi, ai mos pranoj të vi. Që është i pranoj? Accettare. Si sikur? Unë nuk fol kur nuk jam sikur të. Zemër, unë nuk kam... Vamor, kujdes mikrofonin. Unë nuk kam shok ose shoqa edhe... Mi dan ke una. Ti. Pije një cigare sa t'i heq Benitës. Kush është për mu shok ose shoqa, unë jam jo. sigurt e 100% o Gerta, vjen. Sa duhet të të heq? Kur një person nuk vjen për mu, Gerta. Një moment, zemra. A, me bo be kështu, mos, mos më ngre mo. Po ti, më fal, a të ta them një koment? Mm -hmm. Pa ma marrë për keq, gocë e re 21 vjeçe tërheq sytë se le nam tani. Pani dhe. Po qa thua, o Beni torturojeni kot, ajde unë që jam në një farë moshe dhe kam nevoj pak t'i tërheq sytë, ju i keni tërhequra vetë me shpirt. Që që u tërheq që torturon veten? Po kena nevojë edhe ne edhe pak. Tu me prek, mu ka të gush me prek, mu, mu. E po tani, çik duhet. Kur kam qenë unë e vogël, më ngeci qafa keq. Më ngeci qafa keq, kështu, shtrëmbër. Edhe më çuan ke një kështu. A këta që merren me fizioterapi, mm. edhe ai fa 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 krak. Ma çoi në vend. Edhe unë, kështu e bëra me flokët e tua, se ndryshe s'kisha shans ta hiqja. Ah, ta o zamën, Iku shpirti. Shumë faleminderit. Asgjë zemër. Se s'mu shliru kryt. Bia do flen. Jam shumë e lodhur. Edhe une. Kam pas shumë kështu sot. Shumë e ngarkuar. Edhe vazhdoj të jem e ngarkuar. Nga Marana ata. No, ma shpifi, kam një qerpik që ma nxiu jetën. Tani e di fol in prime, jam hmm? krenare. Tani e di fol pak in prime. Hmm? Jam krenare. Po jam shumë... Bro, kam shumë anxiety. Po pse moj? Nuk e di. Si ka mundësi? Turp. Nuk e di. Jo turp, turp, ti turp? Jo turp, po një sentiment. Nuk e di, emocion, robt e shpisë. S'e di tani, pasha zotin. Po me të thënë, dil aty përpara dhe bëj një twerk, ke emocion? Situata është diferente. Kun jam në komfort, jam në komfort. Në prime nuk jam në komfort 100%. Po, e rri afër meje. I themi shkurtës. S'është ndonjë qamet i madh. Do spostojnë çik më tutje dhe ja. Sa më shkurta? Shkurta ka filluar ulet afër meje, se kur kemi hyrë në fillim, në një farë mënyre disa i mbajtën vendet e tyre. Me tha Alba, look, shikoj, krejt afër shkurta. Ta fut kot. Të është. Apo, u fut, Benita! Po do ikim të flemë se ne jemi të fundit. Okej. Kuptoj tani. Unë do i vesh pizhamet aty te dhoma. Po do të shkoj edhe njëherë në banjo. Të futem te banja e meshkujve unë. Vaj, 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 vaj.